Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me emisionin Sportiv Arena, të fundit të drejt për drejt për vitin 2016. Kam kënaqësinë që 2016-ën ta mbyllim me tre mysafirë të veçantë, të cilët punojnë shumë, por ndoshta puna e tyre shihen pak apo më mirë të themi, shihen pak në media. Mirëmbrëma i them në krahun tim të djathtë Helmi Veliut, i njohur si Hilli. Mirë se erdhën në studion e Arenës për herë të parë. Ndërkash në krahun tim të majt, kam dy zëdhënës të dy klubeve të mëdha në Kosovë, nga klubi i futbolit Prishtina vjen Avni Durmishi. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se gjetëm. Ndërsa nga skuadra kampione vjen Shaban Mehmeti. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Hill, nga ky emër edhe prej nga ky motiv i madh që të jeni ndër fotografët më aktiv në futbollin e Kosovës? Po, kjo nuk është rastisht. Unë si i vogël, mund të them vitin 1978 isha si femi, ku ishte atëherë Ridindja, në mes të gazetes Ridindja ka qenë një loj shpërblyse për femit, ti mbush ato pytje që janë, edhe unë bera atë dhe dërgova në palatin e Rinis, palatin e Ridindjes, dhe ato po ta fatin që të tërjeket a i short për në emrin tim, dhe ato shkuapte për të morë një dhorat dhe ato për fatë e mirë që lojnë një fotoaparat. Dhe atë fotoaparat ma dhëroj shkrimtari Rifat Kukaj. Të thotë që nga aty? Po, që nga aty... Nuk është ndarë aparati nga... Nuk është ndarë aparati. Me gjithat e pasandej vazhdova dhe në përëndim, po gjithë një kam jam munduar të paracesat matë miren. Në Itali një kohë, kam fotografuar për një ekip Filun Venecia Gjulia, që cili thire Don Bosco, pasan dhe edhe në Gjermani për disa shkolla, dhe kështu kërë këtheva pas lufte, fillova me klubin tim të zemrës Drenicën. Pikërish një është si fotografi Drenicës, por edhe në ndeshjet tjera ju shohim shumë aktiv. Po. Mbani edhe faqen e klubi Drenicës në Facebook. Po, faqen e klubi Drenicës mbaj që prej atëherë, kur ishte kryetari klubit Bekim Jashari prej vitit 2009, e deri tash, kena furnizu me lajme të gjithë një të reja, një ku, kur kena filluar, ndoshta, është te për të thuhet, kena qenë ata që kena mundësu shikus të tonë, ose dashamirë të sportit të Drenicës, të kenë edhe ndeshjet live të shohin, një farëforme, unë dhe disa shokët e mi kena arritur që të digitalizojmë Drenicën me lojt live. Por, kërëve të fundit nuk është më, do të lasim pak me vënd për këtë. Avne, ju e një zëdhën si klubit të futbolit Prishtina, mbani dhe faqen, plasën i lajme në Facebook, jeni shumë aktiv, sa është e vështirë ke për ju? Vështirë, është shumë e vështirë, bo kërë e lëdhë me klubin prej fëminisë, kërë e donë me zamër, kërë ka kuqe, aty atër je në rjedh me lojmin, me nxarin, edhe atër nuk është aqë fështirë, për i qdo momentit në qëfar dushorën, qëfë se ka nevojt të informohet opinioni, adhurus tonë, dhe nuk besa edhe kur jam jashtë vendit, shpesh herë më ndodhë, është një informohet, duhet plasuar dhe më shirosh me këtë punë. Do shtë edhe në përshim, kur t'i është këtë ka diqka interesant, nuk të lenë. Edhe ajo ka ditë ndodhë, jo shpesh, sepse në kohën e pushimit duhet ta precizoj pushimi kur s'ka aktivitet fare, edhe pse rronë ndodhë kjo, por kur s'ka informim për opinion, atëherë edhe shfrytëzoj pushimin. Shaban, ju jeni shumë aktiv në Facebook, Ferronikeri, keni hopër edhe kanalin zyrtar në YouTube kove të fundit. Po, aktiv jem, sepse dërsta nivelli klubit në vitet e fundit, e band që edhe në atë jem ma shumë aktiv, sepse gjdo levizje e rejnë klub, në zëdhanë se është para ta për të pasyruar në media, në publik, edhe kemë një faqe qëla dë malë mirë bojën, menagjohet në bëhen, është me klikunja në futbolin e Kosovës. Krejtë kjo ndërsta duke pas një angazhim mjaftë madhë. Keni hopër dhe kanalin zyrtar në YouTube? Po tash, dita ditës, klubi përshkën drejtë profesionalizimit dhe kërkesat janë më të mëdha. Kemi angazhuar dhe antarë tjerë në staf. Dhe kemi edhe fotografin Albert Sinanin, e cili edhe në ndihmon edhe në kanalin zyrtar në YouTube. Po nëse vazhdojmë kështu, mendojmë të hapëm edhe një televizion si që bëjnë klubet e mëdha. Televizion, dhe më dhanë, për klubin.
E ko Prishtina në plan të hapë një televizion, apo një kanal zyrtar në YouTube? Kanal zyrtar kemi në YouTube. Kemi pasur më herët, kanë qenë disa probleme teknike, më vonë është shuar. Kove të fundit nuk keni ndoshta shumë? Faktikisht Prishtina 2 vite nuk është transmituar fare. Dhe vetëm material që kemi mundur të marrim, duhet të jemi me njerëz, ka qenë kanali ju. Tash kemi aktivizuar prap për mes pasqyrimit, për shembull, tre lejtarëve, na vynë të kemi sekuencat e tyre, besoj që do të jemi shumë aktiv në YouTube të ardhmen. Keni qenë pjesë e Drenicës, por kohëve të fundit nuk keni, nëse nuk apo e keni refuzuar një post në klub, me gjithat ju shohim në fushë çdo herë. Po, pikrisht është ashtu. Arsyeja pse unë kam refuzuar të marr një post zyrtar në klubin futbollistik Drenica është ajo që nuk kam gjetë një bashkëpunim me këtë krysi. Ku nga kjo krysi unë kërkova që të bëhet një kuvend edhe me ish sportistit e Drenicës biseduam ashtu që ta marrim një kuvend dhe nëpërmes atij kuvendi të bëhet një riformatizim i krysisë. Në atë mënyrë, premtova që do të punoj me ta. Kështu që nuk e pon të arsyeshme as ata me kontaktua me mua dhe mbetet kështu e. E bëni këtë punë vullnetarisht apo merrni diçka? Këtë punë e bëj vetëm vullnetarisht. Unë personalisht vetë ndimin krejt që kam pas derisa ka qenë trenjeri të Ahil Ushtoki i cili me ka ndimuar vetëm i ajë. Kurse të tjera të që i keni parë ju, i baj vetë, personalisht vetë pandimin e askujtë. Shaban, lojmi fundit është keni arritur marveshje me portierin Fatën Malukun nga Gjilani. Po, pakur më herë se pracë të vijen e emision, në kemi zyrtarizuar orden e tretë në këtë mërkato. Pas Rabinat Osmanit dhe... Pas Rabinat Osmanit dhe Huqës, së dhe kena rikëtyrë pas 5 vitë të shgoti ishtë lejtarin të vëmë për tiri në Fatën Maluku, i cili vjen nga Gjilani. Me së rrasë të dhe duhet... A ishte vështirë ta mërni nga Gjilani? Pas jaj nësë zga bëj, ka posër marveshje me Gjilani? Po, kështë kontrat me Gjilani, Fatën Maluku mund tjetë tani për momentin, ndoshta një ndër për tiri më të kërkuar, sepse me performancët e ti mund tjetë edhe për tiri më i mirë. Ka që ndër më të mirët në vjeshtë? Sigurisht që i kanë kërku shumë klube edhe jashtë Kosovës, jo ishtë Kosovë. Gjilanin e falenderoj dhe ishte me falenderu se u tërgu shumë bashkëpunus edhe e ka liru Fatën Malukun 6 mujë para se mi s'ka du kontrata. Për Malukun nuk ka qenë mështirë me zilë klubin e Fërnikelit sepse a ishte edhe me heret të na dhe mendoj që ka një bashkëpunim jashtështë. Ashtë ngritur konkurenca tani, keni tre portier, do t'kenë do një largim aty? Po, klubi Fërnikelit është një klubi cili ta gjithë vit i kojdit e qarta, hinë me objektivat e qarta dhe për të qenë konkurent të dejt për të fituar tituj dhe për synimin është Evropa, për dalë në Evropë, duhet këtë konkurencë. Sigurisht që e rritë konkurenca, këtë ka kërkuar shtabit teknik, që dina Frim të Vrëllani Koku që ka thënë si duhen tri, se po këtë tri ndryshime, këtë tri ndryshime të anëme kanë dodhur, mendoj që Ardha Labinat Osmanit ka rritë konkurencën në Sulëm, gjithashtu Yllë Hoxhës, një lojtar cili vjen nga një kampionat me nivel pak më të lartë se Kosova, por edhe Fatën Malukun. Ne kemi një portier që është edhe në përfaqësuesit të Kosovës, Flamur Neziri, është portier shumë i mirë. Sigurisht i mbetet trajneri të vendos për cilë do të jetë startues, por konkurenca për një klub që synon Evropën, konkurenca është e domosdoshme. A vle që akote trejtë e Prishtina, nuk pjo shohim shumë aktiv si klub në afatin kalendar dhe të janarit tani që do të hapet. Kemi por Prishtinë në viteve të kaluar ka qenë shumë aktive. Që ka përndodhë, më të nga të regoni? Po, zyrtarisht afatis është hapër ende. E para. Shumë e vërtet. E dyta, Prishtina ka fund mjaftu shumë futbolistë dhe sigur mos ta marrë asnjë. Treta, mund provojmë flasim e ndë një futbolist ku shtabit teknik me ndonë që kemi nevoj. Por, akoma nuk ka emra, base mund vje dikush, base mund mos vje kërkush, paskush, të shohim ku kemi nevoj. Edhe aty, base më shumë se një, dy, eventualisht tre futbolist, me gjithat futbolistët me emër, po ikun në klubet tjera, ndoshta janari mund të mos... Gjithë ta futbolist kanë qenë ish futbolist Prishtina, si ka provu Prishtina, kam po të arsysh me të shkojnë diko tjetër,
Prishtina është e lirë, ka qenë e lirë kur i ka liruar ata. Prishtina është talmen që për para, është futbolist trim, mosh, perspektiv, me ndonë pak ma gjatë, do shta se si shme ndonë Feronikli, ne dojmë suksesin, ne kemi prioritet para vetë suksesin, po pse ju me futbolist trim, pse ju, ma ta futbolist të arim sukses dhe pas ta edhe mund të qesim jashtë, përfitojnë diçka futbolu jonë, Prishtina, më dhe shësnija jonë. A do të kthehet Lindemann te Prishtina apo nuk do të kthehet, pasi është diskutuar shumë, ka pasur shumë shkrime në portale të ndryshme që do të kthehet, jo, nuk do të kthehet. Mund të jepni ndonjë informacion se zotën se klubi është pak banale diskutohet për çështën Lindemann, nuk di as kush e ka ngrit, nuk e di as ku ka ndalë ato tema, nuk e di as ku e kanë burimin ato informata. Vazhdimisht portalet kanë shkruar me ditë të tëra që Lindemann nuk do të kthehet, pastaj do të largohet, kanë përmendur edhe herë që mund ta zëvendësojnë. Nga cilat burime, nga cilat informata? Afri Moçiçi për tribuna Channel ka thënë se Lindemann do të jetë trajner i Prishtinës. Po gjithatë ka pasur pse ngrihet kjo çështje? Po ngrihet kjo çështje pasi të gjitha mediat shkruajnë dhe normalisht që është mediat mund të spekulojnë. Do t'jetë Lindemann trener apo do t'jetë ndryshime? Kush e ka diskutuar që Lindemann nuk do t'jetë? Ne do të shkojmë turnej në Gjermani nga 4 janari, organizatori turnej në Gjermani është Lindemann. Ne shkojmë në qytetin e ti të lindjes, në qytetin e ti, në klubin e qytetit ti të cilin a i ka bo emën, ka bo formë, edhe gjithë organizimi është në mbikëqyrën e ti, a është drejtor sportiv i klubin. Nuk di kush i ka ngritë të qështje edhe, shpesh edhe jemi të botë te për të në reagime, kom debatet shpesh ta me gazetorë privatisht, publikisht jam luo. Të të flasim edhe për këtë qështje, nëse sa ju luo një gazetarët. Pa tjene. Gjatë... Po të besoj që kjo qështje Lindemannit është në bjullë dhe është qesharoke, kush do të që hopë ndo një debat apo muhabet, apo spekulime kanë drejt. Nuk mund të ndollin spekulimet, po atër të thua që është spekulim. Hëllë, keni dollur edhe jashtë Kosovës, vi kemi parë në ndeshin ndaj Kroacis, pasaj këshë planifikuar të shkoni edhe në Turqi. Sa ndryshën të jeni një fotoreporter në futbolin e Kosovës dhe të jeni edhe në ndeshjet ndërkombëtare? Po, ndeshjet ndërkombëtare është një domethënie e madhe të marrësh pjesë në një ndeshje ndërkombëtare. Unë jo vetëm kur ka luajtur përfaqësuesja e Kosovës se kam marrë pjesë, por kam qenë më parë, kam qenë kur ka luajtur Kajrat Almakuksi, Kajrat Almati, në Qemal Stafa ka marrë pjesë, shifët edhe këtu akreditimi im, ku në këtë ndeshje ka mësuar shumë. Po them pse ka mësuar shumë. Ka mësuar ku është pozicioni im. Kurse të ne në Kosovë, shumë, ndoshta edhe ka qenë edhe, unë e kam gabuar për para, kam rok aparatin dorë dhe kam shetit në për fushë, akolla fushë, ku nuk lejohet a e gjë. Edhe prej këtu, ftoj, kisha pas dëshirë, që Federata Futbolit të mam një seminar ose një qapodion të iftoj të gjithë ata që jam fotoreporter të klubit, të kenë ligjet e veta, të kenë ato qasjet ku mujnë të rinë, ku mujnë fotografojnë, ose referet të vendosin ato ku dohet. A dhe gazetarët vazhdimisht ka pasur probleme të tila në stadiumet kosovare? Gazetarët ndoshta janë futur në një vend dhe kanë, si që këmë po avni dërmishin, ushtullë dhe ka posë vend në caktumë, kurse ne të tjeret ka mërë aparatin dojë dhe ka shetit të tërfushën. Aja për muhe nuk eshtë në regullë. Edhe une si fotoreporter dojtë të di ku e kam vendin tim. Jo të pengoj referin, ose të pengoj kamerën bropa, ose të pengoj reporter tjerë, kështu kisha thonë, kisha posë dëshirën, të mësohen të gjithë fotoreporteret të adin ku e kanë vendin, kur e zhvilluat një ndeshë, apo mërë parasysh kampionale, ndërkomtare, apo... Shaban, do të ketë përforcime tjera nga Nikja, apo me ardhin e Malo, këtë është mbyllur kjo qështje? Për momentin... Tavrëloni ka pralemruat 2-3 përforcime në ato pozita... Po, Tavrëloni ka kërkuar 3 ndryshime se paku, të 3 ndryshime tani me kanë dodhur, ndoshta 3 ardhje, jo 3 ndryshime, sepse nuk kemi larguar asnjë lojtar. Jo, do të ketë largime, është folur që do të mund të ketë largime, disa lojtarë kanë kërkuar largimin, mund t'na tregoni lojtarë që kanë kërkuar largimin nga Feronikeli, nuk ka, por ka klubet të cilat janë të interesuar. Tavolani ka thënë pikërisht për kanalin zyrtar tuaj në YouTube ka thënë që janë 2-3 lojtarë që nuk janë të kënaqur me minutazh dhe kërkojnë të largohen. Ka diçka të vërtetë në këtë drejtim? Janë kënë dhe litarë, janë disa litarë pak më tri që menojnë nëse si dohet skuadrës. Mujnë me bo përvojnë ligë të parë, për shembull.
A do të këtë largime, njëherë për njëherë nuk mund da me thot që ka me pas, më të ndodhë, por kusht klubet që duhen mi marë litarë të Veronikelit, kusht kanë mi blëcu kusht aty në litarëve që aktualisht kanë kontrat me Veronikelit. Dere me tani, diso klube janë paracit pak ma serioze, që mund me arrit qatë kusht, dhe mund këtë levizje. Diso klube ju kanë arrit ambicit në ardhjet e reja të Veronikelit, shemull për sërmusin të unë në Livorekën, ka interesim diso klube të Superligës, pas orës e yllit dhe pas minutazhës ju të madhe që kishte Livorekën në vjesht, dhe të shohim, në basë edhe mund të ketë ndo një largim. Do të ketë do një largim të Prishtina? Apo? Kjo është që është shtabit teknik, me non janar fillojnë përgatitjet për Prishtinorin pranverorë, do të bëhet tubimi po me futbollist Lindemann kthehet nga gjithsesi është çështje shtabit por edhe unë zëvendës së klubit ndoshta mund të dini nëse ka diçka të ja po të kishte po të kishte do të ndodhte po është çështje ekskluzive shtabit teknik disha të pyes sa i përket stadiumit po luani në Kastria sa po është e vështirë për ju të shkoni atje është kjo është është që më ndurësh të jashtëzakonshme e vështirë është e paimagjinueshme është Feronikri ka lu kundër neve në Kastriot dhe i ka po qëfar kushte kanë qenë në zhveshtore. Ne kemi gjithë një mirë kuptim dhe jemi vendosë në palestrën e Kastriotit. Mirë kuptim, gjitha bëhet me marveshje. Asgjë nuk është se Prishtinës një ndimën, dikosh. Oshtë, jarë zakon është e fështirë, imaginojnë një futbolist e Armen Dolko, se Armet Junuzi, edhe debat e kësurët vindu të stërvisin në fushën dimset të Kastriotit, cila s'ko farë dhe rënosh, cila është, bolë të është dhe një, nuk mund të imaginoni. Për atë edhe Feronikin duhet të falenderoj publikisht, në u ka gjindë 2-3 herë që kemi posë tërvidje, kemi shku, jemi gjindur ku kemi mundur. Feronikli, Lopi, fusha e Lipionit, e Ulpionës, nuk e di, do të përbohëm, edhe Mitrovicu është do është ta zhvillojmë ndeshjen, sepse Keku e kishtë ndeshjen, edhe me Kekun, kishte problem të agendin mororin, ndërhyn të federata, ndërhyn të televizioni, ka qenë jashtë zakonisht e fështirë, vetëm Feronikli mund të nga kuptoj. Besoj që ja kemi dollë, besoj që duhet t'ja dollë me klubin ma i modë në vend. Do shta du t'a keni fatin e Feronikli që është shpallur kampion pikrish të duke luajtur? Në base, por Prishtina nuk jalen fatin asë njerë, më ndoj që Prishtina me merit nga kriza që kishte vjetë të rezultatit. Êshtë pëzita të rejtë? Pritëshmeria realisht ka qenë me modë, kryot një përshtypje. Realisht, prurjet e mloja në Skodër, kombinimin, nuk e di, është pyjtë më shumë për shtabin teknik, mund të këtë dollë dikështë të dëshprunë, do shtë nga vendin të rejtë. Po, realisht, jemi aty, dhe më rëndësi që jemi besoj pretendenti kërësua për titull, me gjitha vështërësit që nga për cilë. Sa jeni një knashur me Drenicën, jeni një tifaz i flakti Drenicës? Përveç që një fatë reporter në gjithë të ndeshi, ju shohin në fushë. Po, kam qenë i knoshtë dhe janë i knoshtë, normal se është klubi im i zemrës. Saj për këtë rezultatet të arritra në vjeshtë? Saj për këtë rezultatet të arritra, aji që ka qenë kapaciteti, aji e veshtë. Unë për mendimin të me shohë, nuk ka qenë një organizimi mirë dhe jemi ato ku jemi. Si kur do ishte një organizimi mirë, me siguri Drenica ishte një pozit ma lartë. Se qysh e dina ta më mirë, ndoshta nuk është edhe imja të plasë gjitha zjerë ato. Ishte mirë të ishte këtu në vendin tonë, dikush nga klubi Drenica. Sonë të vendi ka qenë rezervuar për ju, po si? Po, nuk duat. Kanë qenë të gjithë nga Drenica, kanë qenë nga gjitha klubet? Nuk duat të plasë, nuk janë edhe punë të mija këtu të ndërhyja që thellë. Këto kësha pas dëshirë që kush është nga kryshia dikush t'i prezentoj këto problemet që i ka Drenica. Qka do të veqej në 2016? 2016 do të veqej diçka një gjithë e reqet, kam rritër, kam do t'a bej, është një EFIC memory card, e cila mund t'a fokusia dhe kamera nëse e cila do t'a përdori t'a shetutje për faqen e klubit tim Kefe Drenica. Është kjo karta këtu futet në aparatin dhe konektuat me telefonin qëllular. Dhe ato për ato bej foto, mu t'a plasoj. Ndo është edhe video, ndo një video. Ndo është edhe një video, mu t'a bësh? Po, edhe video, e njëjtë edhe video. Videot kam bërë dhe live me kamera tona parë se t'mere me aparatin. Kjo është një gjë mirë shumë e thjeshtë.
Edhe kam një bashkëpunim të mirë me disa gazeta sportive ku ndryshe ndoshta është edhe më mirë kur del një foto profesionale në gazetë. Më mund të na tregosh me cilat gazeta? Po, unë jam bashkëpunëtor me gazetën Olle, i cila më ka përkrahë gjithnjë edhe përkrahi. Edhe falenderoj shumë ndoshta shumë të them që gazeta Olle më ka ngritur deri këtu ku jam. A vënë çfarë do të veçojë në 2016? Në 2016, realisht, tash, me një moment, po flasë tifozi klubit, kemi po situata të rënda në stinorin pranverori. Mi përbollë me gjithë shka nga dëmtime për gjyqtore, nga pozita, do të bie Prishtina, do të... Realisht, ka qenë shumë fështirë, unë nuk do të harroj kërë. Dhe në fund, rezultatin 1-0 për dritën finalit kupës. Esë një minuta dhe... Hen Abdul, Khalid, Basit Khalid Abdul dhe... dy gola si nuk e di, ka filma për futboll dhe po flas në aspektin sportiv sepse jeta po flas ekskluzivisht për klub, për sport. Edhe dy gola Abdul Endrit Krasnici asistues. Edhe i shet diku 10.000 tifoz të Prishtinës në gjendje të çmendur. Ajo është nuk mundesh më brushu, veç kush është tifoz i Prishtinës e ka përjetu. I kam provu përmes videove në lindje tribunën lindore perëndimore. Pas lujës kemi qajt, kom qajt unë, kanë qajt antarët e bordit. Nuk e di pse, në kriju, asë i loj. Nërsa vitoria me Fronik në për Supercup ka qenë aqë shliruse, aqë mirë, aqë... Nuk në intereson të mua, ma i tregume dhe Fronik që Prishtina po vjen, nërsa vitoria, tjetën drenas, e lajo ka qenë kapoko. I kemi tregu, Fronik që dhe këtu e ka post, Prishtina kthejet, Prishtina klubi më i madh vend, edhe ashtu dhe në tabelë, tani jemi para Veronikit dhe besoj shumë duke e respektuar. Atë trepshën të thënonë, ndaj cilës kemi shumë respekt, po pse ju edhe ndaj Lopit, skuadrë cila vetëm Prishtinës kam ujtë në poshë 2 vitë dhe dhëtë mi thonë të ajer Batatinës, vetëm një herë në vjeshtë edicionit kalium në Merdor. Kështu që ka posë moment, kjo është sporti kur cilë dhëlloj emocionësh. Shaban? Dështë më lidhë shumë interesant. Janë gëzur shumë, normal, me kushtet për në kellin gëzurët gjithë kushtë, sepse është skuadra me fuqishme aktuar në vitit e fundit. Edhe më kujtohet një rast është interesant dhe rënës se selisht në kanë pushtë në Recep Recepi për hirtë, por Beselica, treneri portierëve, ka thytë durën për gëzimit. Ka posë aksident, ka rëshit në dhëtë të pia. Jashtë nëse ka thytë, okej, në regu. Ka thytë durën, po ja. Po më vimirë se ka thytë durën, po du me lidhë për gëzimit madhë. Ja, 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 ka rëshit. Vërtet është me posë shumë fatë. Dhëtë me kodita jute që ditë. Fatë dhëtë me kodita jute. Prishtinë e ka posë dy ditë veta. Edhe ka përfundua të dy ditë, sepse... Prishtinë e 3 ndeshje nuk ka humbur nga Feronikle në këtë edicion. Po, mërë statistika dhe shiko kush prinë Prishtinë e Feronikele dhe... Kemi statistika non me një për Prishtinë... E kemi mujtë jenë njartë, i kemi mujtë jenë njartë... Ndo shta Feronikele në kampionat është të skuadra... Ja, ja... Ne nuk kemi e forik, na... Nuk kemi edhe shumë kohë... Në në ndeshje kapitullit... Feronikle gjë respektin, e ka kryu respektin dhe Prishtina respektuar... Respektuar të dhe në oshin e respektuar... Feronikele respektuar dhe ka respektuar... Edhe... Ne ka rënë këtë ligë dhe... Aq ma shumë kur pretendimet kanë qenë se Superkupa ka qenë vetëm një trofe i parëndësishëm dhe kemi shku në drenas, kemi fitu... Jemi krejtësisht... Nuk e më hamë, nuk e më hamë Feronikele që Prishtina në klubi malë. Nuk e më hamë. Ato më punë dhe më. Por edhe Prishtina nuk mund ta mshefë gëzimin për ta mposhtë Feronikele. Po, unë ju falenderoj shumë për vëmendjen e shikuesve gjithsesi, por edhe ju që ishi sonte në emision Arena, kaq kishim kohë për sonte, gjithsesi do të shihemi edhe herë tjera pasi me ju jemi vazhdimisht në kontakt. Kështu që ju falenderoj shumë që ishit sonte në emisionin Arena. Faleminderit, doja që klubi Feronikelit të një dhurat me qenë prakë në vitit e ri për emisionin Arena. Jeni një emisioni që i këni dhanë mjaftë sportit e si bëmës futbolit, sepse në Kosovë... Atër mund t'i nëzërës qëfar ko planda? Ose me jep mua? Oke, janë disa panela, disa shalat të klubit. Dhe të se në Kosovë i ka mungu mediat sportit. Sportu dhe media shumë mendoj që shkojnë bashkë dhe popularizimi ndohet vetë në tërkur media. Të jënë për emisionin Arena nga Feronikele. Mendoj që i një kohë sa korekte dhe kënë qenë shumë aktiv dhe, po thamë njerë, futbolet në Kosovë i mungojnë
më shumë i ka munguar, po ende i mungon një më shumë i popularitet edhe nga ndja mediale. Sepse edhe ne gjithsesi ju falenderojmë për bashkëpunimin, jo vetëm ju, por edhe Prishtinën dhe gjithë ju që unë si fotoreporter kisha dhënë një dhuratë, dhe ditë dhënë dhuratë sa më shumë foto të bukura profesionale. Tribuna Shqiptare. Faleminderit shumë. Shikues të nderuar, kaq që kishim kohë për sonte. Ky është emisioni i fundit për vitin 2016 i Drejt për Drejt. Unë shfrytëzoj rastin të përshëndes kolegët e mi nga Arena në krye me Kushtrim Krasniqin, Xhavit Kajtazin, Art Kuqin e Dukagjin Rudarin. Po ashtu, i falenderoj edhe kameramanët, i falenderoj montazherët të gjithë në regji në krye me Adriatik Dafotën, si dhe gjithë ata që na kanë përkrahur dhe stafin e Tribuna Channel. Mos harroni, nesër nga ora 20 ju pret emisioni special për vitin e ri nga Arena. Mirupafshim.